Sander, si e kujtoni pjesëmarrjen tuaj në misionet ushtarake të trupave shqiptare në Afganistan? Atëherë unë kam marrë pjesë në dy misione në Afganistan. Kam marrë pjesë në 2012 me Eagle 4, edhe kam qenë 2014 me Eagle 8, misioni fundit nga forca speciale atje. Në 2012 ka qenë edhe rasti fatal i humbjes së komandantit Feti Vogli. Për mua ka qenë derë, edhe jam shumë i privilegjuar që kam shërby në Afganistan për Shqipërinë, për një vend të vogël të NATO-s. Djem krenar, edhe duhet t'i falenderoj gjithë ata djem, gjithë ata që kanë marrë pjesë në misione paqëruese. Gjatë kohës që ju ishit me trupa speciale në Afganistan, çfarë detyra është keni përmbushur? Po kemi pas detyra, kemi pas patrullime, kemi pas kontrole në për rrugë të Afganistanit, kemi pas patrullim në për qytet, kemi pas edhe deri në doganën e Pakistanit dhe Afganistanit. Edhe kemi shërby në një komisariat policie, që ishte dikut e 1 kilometër larg doganës me Pakistanin. Mund të na tregosh momentin kur ju plagosët dhe kapiteni Feti Vogli humbi jetën në Afganistan? Ka qenë data 20 shkurt, edhe atë ditë ishin duke inauguru një shkollë që kishte shumë vite që ishte mbyllë. Edhe ne ishim në sigurimin e një zonje që kishte ardhur nga Amerika për të shikuar investimet edhe në shkolla, në spitale, në qendra shëndetësore. Bile përpara se shkoshin të shkolla, kemi hapë edhe një qendër shëndetësore. Pastaj shkum të shkolla edhe ishim një grup i batalioni special, i përbër nga 12 vetë. Edhe ne kishim për detyrë kryesore, kishim siguri fizike të zonjes. Kemi qenë unë, ka qenë komandant Fetiu, ka qenë Amerikani, Michael Trost edhe një djalë, Ilber Dajlani, që po pashim sigurin e përparme të shkollës. Edhe në bas nesh ishte makina e policisë me policin që na gjujti nga mrapa dhe nuk e kemi prit, sepse nuk e prishim nga policia diçka të tillë, se s'kishte ndodhur ne më përpara. Vetëm jemi gjendën mbrojtëri. Në moment që kemi marrë plumat e parë, kemi rënë tokë. Kam parë komandant Fetiun, që kishte rënë pozicionin e djathtë në tokë, edhe i kishte marrë plumin e venat kryesore të qafës, edhe po dinte shumë gjatë. Në krahin tjetër, ishte Amerikani, Michael Trost, që kishte marrë një plumë këtu në dorë, edhe kishte humë kandidishta. Edhe kishte marrë pluma në pjesën e poshtme të kamve, edhe po bërtiste. Në ato moment, kam shku direkt të komandant Fetiu Indiri, edhe jam mundu të japë sa të pak nim. Pastaj jam këthy me ftyrë edhe kam pyt Amerikanin. I thash, si ndihesh? Në atë moment, ka dal gjaku, se ka marrë një plumë ftyrë, edhe në moment ka fillu derdhja gjakut nga goja. Pastaj aty kam hapë, se ne në antiplumë, që përtërshim atje kam pas një paket ndihme shpejt këtu, e kam nxjerr fashën edhe i kam dhënë vetes nimin e parë, si i thojnë, për të na lutur sa do pa gjak derdhin. Tu në qafë. Në atë moment kanë dalë edhe star tjerë të grupit. Edhe është bërë mundur neutralizimi dhe kapja e policit. Nuk mund t'i qëllosh, pasi ishtë dërzuar, është ligji luftës, nuk mund t'a vrasësh. E kanë marë pastaj ta tjerë, neve nga kanë ardhë ndim, kanë ardhë ndim qunat e rëpartit, kanë ardhë asistent tjerë që nga kanë dhanë ndimën për të namajtë sa do pak. Kemi qëndru aty për një 25 minuta, dikush gjysore, deri sa ka ardhë helikopteri për të namarë. Kër ka ardhë helikopteri për të namarë, nga kanë marë mu, Michael
edhe komandant Fetiun, edhe në kanë në barrele na kanë fut në helikopter, edhe gjatë gjithë kohës infermier helikopterit po mundoshin që të jepshin elektrik shok e gjona tjera për komandant Fetiun, por ishte pamundur shpëtimi i tij deri në spital. Pastaj kanë të vazhdu procedurat tjera, po ka qenë një ditë shumë e vështirë, një ditë shumë e errët për neve, sepse ishte humja parë, ishte humja shumë e rëndë, ishte komandant i grupit, një nga oficerët më të përgatitur që ka pas reparti jonë, një djalë shumë i mirë, një familjar shumë i mirë, po lufta e ka këto. Nësë kemi që të bëjmë, dhe të përbalimi me gjithë shka. Nga analiza që ju bëtë më pas, a mund të shmange kjo incident? Nga analiza që është bëmë më mrapa, edhe mund të ishte shmangë, por ajo ishte një prit, ose një pabesi, një talibani infiltruar në uniformat të policisë afgane, dhe më vonë, në misione tjera nuk kemi pasur asë një rast tjetër, sepse papesuar nuk e mendon. Në misione tjera është rritë vigilenta ndaj policisë, ndaj ushtarëve afgan, nuk kishte ma bes asë, si thojnë, bes asë burnime ta. Këto 20 vite shumë gjak i derdhur në Afganistan, madje edhe gjak shqiptar i komandant Feti Voglit. Pyetja që të gjithë ne bëjmë sot, kur Shtetet Bashkuara dhe NATO është larguar nga Afganistani, është kjo. A ja vlejti e gjithë kjo sakrificë? E gjithë kjo sakrificë ja ka vlejtë, sepse në Afganistan për 20 vite janë bërë shumë ndryshime. Janë hapë shumë shkolla, ashtu niveli i njerëzve parësimuar, janë hapë shumë spitale, janë hapë shumë shkolla ku vajzat se si lejoshin që kërëshin shkollë, femrat, këshin shkollë, ishin në lëvizje, ishifshet duke punu. I ka pas, por 20 vite janë shumë, janë shumë njerëz vdekur, shumë ushtarak vdekur, shumë. Po, Afganistani ka ra si mos të egzistote asi lëj, kam ushtaraku ati asi lëj gjajet, shumë për një periudhë shumë shkurt. A mendoni se NATO e përmbushi misionin Afganistan dhe kishte ardhur momenti i durë për të tërhequr? NATO-ja ka përmbush misionin. Për 20 vite ka marrë pjesë me shumë trupa, kanë bërë shumë punë, kanë bërë shumë investime, kanë investu shumë në ushtri dhe në policinë e Afganistanit, dhe i kishte ardhur koha që edhe ata qeveritarët e vendit, ushtarak të atyre të drejtojnë vetë atë vend, të majnë vetë sigurinë e vendit tyre, sepse nuk mund prishë gjithë jetën të kesh sigurinë e vendit tënë nga NATO, asë nga Amerika, asë nga asë kusht tjetër. Si shpjegohet që një trup kaqe madhe ushtarake afganase të shkërmoqet brënda 24 orëve dhe talibanët të marshonin me fitore drejt Kabulit? Ashtë, si të thush, është për të kesh, sepse një investim kolesal është bërë në të ushtri, në forësa speciale Afganistane, policis, të ushtris, po, se di, nga që janë shumë të edhe të infiltruar, edhe shumë kanë pas frikë, sepse edhe familjet e tyre janë sëllu dhe gjithë kohës, kur ka shenë koalicioni ati. Edhe pare se të tërhishet NATO-ja dhe Amerika, familjet e ishë ushtarak dhe Afgan, policëve Afgan, për thyësve, gjithmonë ka shenë të sulmuar nga terroristët, edhe pse ishte NATO-ja dhe Amerika. Për Shtetet Bashkuara të Amerikës, Afganistani konsiderohet si një vatër terrorizmi. Nga eksperienca juaj atje, a mendoni se Afganistani do të thehet përsëri në një vatër aktive për grupe terroriste? Ne shpresoj që mos kthehet, por gjasat janë që edhe mund të kthehet, sepse kur një shtet drejtohet nga terroristët, mendoj që do të ketë trehim për terroristët në Afganistan, nga gjitha grupet e terroriste, po shpresoj mos ketë, por ashtë edhe e pritshme edhe të ketë. Pra. A ju vjen keq që për kthyesit afgan përfshi ata që asistuan misionet shqiptare atje,
kanë mbetur pa u evakuar tashmë dhe u rrezikohet jeta? Më vjen shumë keq, sepse përkthyesit kanë luajtur një rol shumë të rëndësishëm për përmbushjen e misioneve tona speciale në Afganistan. Sepse përkthyesit kanë qenë krahu jonë i djathtë, se pa një përkthyes nuk kishe se si ti të komunikoje, se si të merresh vesh me njerëzit, me popullsinë, me kryetarët e fshatrave, me komandantë e ushtrisë, me komandantë e policisë. Edhe më vjen shumë keq, sepse kanë qenë shumë besnik ndaj nesh, gjatë gjithë kohës misioneve tona, edhe kur ishin me aty, ata ishin të kërcenum, por ishin sigur, sepse ishin me ne, por tani më vjen shumë keq, edhe kisha pas shumë dëshirë që përkthyesit, edhe njerëzit që i kanë shërbyer NATO-s edhe koalicionit, të ishin evakuar edhe të ishin shpëtuar, sepse janë në rrezik shumë të madh.